Shikues të nderuar, mi mbrëma. Jemi në emisionin Tribuna ku sonte do të flasim për planet ose programet e partive politike në aspektin ekonomik. Javën që shkoi ishte Partia Demokratike e Kosovës, e cila bëri një shpalosje të planit të saj për zhvillimin ekonomik, ndërsa sonte vjen në studio edhe përkundër paralajmërimit që ata do të jenë me një përfaqësues, ka munguar përfaqësuesi i tyre, ndërkohë në studio me ne është Haki Shatri nga Alianca për Paralajmërimin e Kosovës, mi mbrëmë mirë se erdhët. Mirë se u gjeta. Besnik Krasniqi nga Lidhja Demokratike, mi mbrëmë mirë se erdhët. Dhe Ibrahim Xhepi nga AKR, mi mbrëmë dhe mirë se erdhët. Bravo. Zotni Shatri, po nisim me ju, çysh doni me qeverisë vendit, çfarë doni me bën zhvillimin ekonomik? Vi keni marrë shumë me haz diçysh këtë punën e marrjes qeverisë, masi edhe kandidat i koalicionit të përbashkët juaj është nga Alianca për Paralajmërimin e Kosovës. Po është e vërtetë që është një entuziazëm në Aleancën për Paralajmërimin e Kosovës, besoj edhe në partnerët e koalicionit parazgjedhor, në çështjen e qeverisjes e kemi pas në agjendë vazhdimisht dhe edhe si opozit, do thonë vazhdimisht kemi qenë në përcjelljet e ngjarjeve, ndodhive, sidomos po flas tash për pjesën që lidhet me zhvillimin ekonomik, po edhe segmente tjera normalisht. Në këtë pikë them që kemi një prioritet, ndoshta mund të prezantoj, kemi edhe programin parazgjedhor, nuk është program i dakorduar me partnerët, sepse është përgatit disa kohë para se me hyrë në koalicion, për atë sa di, grupi punues të bashkohet dhe do t'i harmonizojnë edhe pikat ku eventualisht ka një ndamje, ose një diferencë në pikpamje edhe zhvillimit ekonomik edhe çështjeve tjera. Ajo që ka mujt me vrejt edhe në të kalumen, në sa i përket programeve, parafersisht subjektet politike gjithmonë kanë proklamu synime të ngjajshme, dhe është normale sepse Kosova është një vend i vogël, i njohin problemet që përcjellin, po flas për çështjet ekonomike dhe është e pamundën me logjiku krejt ndryshe. Dallimi jonë qëndron në atë se na atë çka e synojmë, shpresojmë përmes kandidatit tonë me vendosmërinë që ka, vullnetin dhe guximin e bën realitet. Dhe ky mendoj që është ai prioriteti tash edhe i koalicionit Aleanca, PDK-ja edhe Nisma. Çka kishim me një si gabim që Lidhja Demokratike ose Isa Mustafa bëri gjatë mandatit të kaluar që ju nuk dëni me vonë në aspektin ekonomik? Ose ku shihni mungesat ose unë pa dasht me politizu këtë takim, mendoj që gabimi më i madh që është bën në këto 3 vjet të shkume qëndron në faktin se Kosova, do thonë qeverisja e saj në këtë mandat është fokusu vetëm në disa segmente që kanë menduar se do të ndikojnë në nxitjen e zhvillimit ekonomik. Edhe atë kryesisht dhe ekskluzivisht në politikat fiskale. Unë mendoj sa e një çështjet ekonomike si makroekonomist, një vend cili do qoftë e mas pakti Kosova mund zhvillohet pa i përfshi në proces të zhvillimit të gjithë faktorët e prodhimit. Pasuritë nëntoksore, tokën, kapitalin dhe fuqinë punëtore ose njeriun si faktorët të prodhimit. Në rastin tonë, të thonë asnjë prej këtyre faktorëve në mandatet e kaluara nuk ka pas vëmendjen e domosdoshme ose të nevojshme për me e përfshi, me kyç në çështjet të zhvillimit ekonomik dhe ajo mu bë pjesë e zhvillimit ekonomik. Në funksionin e prodhimit. Nuk këtu është një qalimin që nuk ka pas në rritje më të madhe ekonomike? Sepse është e pamundën me zhvillu vendin të u bazu vetëm në ndonjë segment, do të thonë sektorial, diçka, pa e nënçmu politikat fiskale në proceset ekonomike. Por me dheta politika tjera, segmente tjera, janë injoru ose nuk janë marrë parasysh. Konkretisht, i vetmi sen që ka ndodhur për 3 vjet është një ligj për Trepçin, edhe ai në momentin e funit para se me kapitullu
Të thonë si ndërmarrje. Ne kanë votu gjitha partitë. Normalisht, se vetdia e njerëzve është në atë nivel që nuk lejojnë me shkatru asetin më të mirë të vendit. Pastaj, për 10 vite, nuk është bërë kur gjo me shtin funksion pjesën e pasurisë tjetër që kemë, që në mburrëmi me te, thëngjillin, për ka stagnu vazhdimisht është sill në një rreth vicioz dhe ende nuk e kemë një projekt të gatshëm investim për kapacitetet energjetike. Qysh mendon një vend mu zhvillu me 700 dhe 800 megawatt energji elektrike edhe me pas zhvillim dinamik ekonomik. Edhe sot mja nis ndërtimin e një kapaciteti të ri, qoftë ai 300 megawatt, 500, 1000, 5 vjet na duhen deri të fillon punën. Për 5 vjet na dalin për funksionit të tjera, prap jemi në pikën 0. Prap jemi 700. Do të thonë, nuk jemi kujdes që potencialet tona që na lakmojnë krejt bota, edhe për ata dhe jemi konë cak, edhe i sundime shekullore, për na i plaçkit ato na vetë, kur na ka dhonë shansa me qeverisë vendin, nuk i kemi marrë në konsiderim dhe nuk i kemi shtinë në funksion. Unë mendoj që kjo ka qenë dëpsia më e madhe edhe domi më i madh. Por para kësaj, mendoj që një qeverisje e mirë duhet me përgadit një strategji zhvillimore të vendit. Pa strategji mundet një qeverisje me marrë një drejtim një vit në një kohje, vitin tjetër një kohje tjetër, pra është pa orientim, pa busoll, dhe ngjarjet ndodhin sporadike, të thotë ashtu që mundet dikush me ushtru ndikimin mrena një koalicioni qeveris. Zotin Krasniqi, zotin Shati përmendi disa pika dopta të kësaj qeverie që iku dhe por janë planet juaja këtë jo pjesa që e përmendi zotin Shati, dhe me thonë Trepqa e dim ka qenë problem gjatë 2 viteve të fundit, s'paku një 2-3 herë është përmend që po falimenton, ke ligji fund mandatit i cili u miratu me gjithë, ka termocentrali i ri Kosova e re ose Kosova C, ose se i kanë ndruar dhe emrat 100 janë, edhe ajo mbetet larg në shkrimit kontratës ose larg fillimit punëve. Cili o plani ju i ekonomik i për qeverisjen e ardhshme? Para se me dalë të plani, më leni veç qarsaj sepse nuk pajtuan me disa nga këto se nuk është bë jashtë fushës fiskale, edhe pse fusha fiskale është shumë e rëndësishme për arsye se pikërisht incentivat fiskale kanë ndikute prodhimi vendor edhe tek aktivitetet investuese të firmave. Megjithatë është bërë shumë në reformën e të bërit biznes, sepse kemi një reagim shumë më të mirë në të gjitha raportet e Bankës Botërore dhe raportet ndërkombëtare për Kosovën. I kemi aprovimin e disa ligjeve që kanë qenë shumë me rëndësi strategjike, mirëpo të kemi parasysh edhe situatën në cilën ka operu kjo qeveri edhe kuvendi, në kushte jashtëzakonisht jo normale. Bile sa për ilustrim, unë du me përdor këto, e kam një shpjegim shumë interesant. Kjo qeveri që është bë me mendimin më të mirë, me një sakrifisë LDK-s për me dhënë institucione vendit, fund ka përfundu si një ekipi futbollit cili shkon me një lojë shumë të rëndësishme edhe në fund në gjysmë të lojës të eshe që një 50% lojtarëve ose gjysma lojtarëve ta kanë shit lojën. Edhe ka qenë një problematik jashtëzakonisht e madhe. Shumë e madhe për me vendosë rand në kuadër. E këto normalisht ka qenë problemet jashtëzakonshme, ishte edhe fati madh që u tërheq edhe zoti Haradina për disa veprimeve të vetëvendosjes edhe tjera. Por nuk du me politizu ma shumë t'i kthejmë programit tonë ekonomik, sepse kemi shumë që ka t'i themi qytetarit, i kemi projekte të detajizuara deri në aktivitete. Ne për dallim kemi dakordu programin me Aleancën Kosova Re dhe me partner tjerë të koalicionit. Programi ynë ofron një qasje shumë të qartë që ka në fokus zhvillimin e sektorit privat. Normalisht do të ketë edhe vazhdim të reformave fiskale me pakun D, që nënkupton lirimin nga taksa doganore për gjitha inputet edhe materialet tjera që shkojnë për prodhimin vendor. Një segment tjetër shumë i rëndësishëm do të jetë mbështetja përmes skemave të ndryshme, edhe të financimit, po edhe skemave të tjera të trajnimit të firmave cilat kanë potencial eksportues.
kuadër të saj ne e kemi në program po ashtu funksionalizimin e... Prapë keni si qendër këto çështjet e fiskalizimit, apo? Ato janë pjesë, shkon instrumentet fiskale janë diçka shumë e rëndësishme. Është diçka që për 17 vite nuk ka ndodhur në Kosovë. Është ministri Hoti me qeverinë e Isa Mustafës që ka filluar me bë diçka dhe me përdor norma të diferencume. Edhe besoj që do të vazhdoj kjo në tarmen. Pakuja 2 është e mirëpritur. Ne të gjitha takimet që kemi pas me biznese, me përfaqësues komunitetit biznesit kanë kërkuar që të implementohet ajo sa më shpejt, për shkak të situatës kjo nuk arriti të ndodhë. Tek zonat ekonomike dhe funksionalizimi tyre, ne në kombinim me ligjin për investime strategjike, që tash krijon një hapësirë shumë të madhe për të tërhequr investitorë të huaj, ne kemi bërë një studim të inventarit të stimujve që janë përdor edhe në vendet e rajonit, sepse në politikë bërje jemi shumë të ndikuar edhe prej politikave të vendeve fqinje. Ne e dim që vendet fqinje kanë përdor shumë stimuj fiskale dhe pushime tatimore për të tërhequr investitorët tuaj. Kështu që në këtë mandat ne pretendojmë dhe me siguri mund të realizojmë një përmes ligjit të investimeve strategjike dhe disa incentiva tjera që të kemi një zhvillim më të hapshëm. Në sektorin e bujqësisë ne planifikojmë të trefishojmë buxhetin dhe të rishikojmë edhe një skemen e granteve, sepse të jemi të sinqert, skema e granteve si që është duke funksionuar, ka qenë një shpërndarje jo e barabartë dhe drejt. E kemi disa raportet të fundit që kanë dalë prej konsulentët pavarur, që ndarja dhe përndarja këtyne granteve është në atë mënyrë që nuk shkon te bujku i ndershëm. Ku ka shku? Ka shku në për të ndërmjetësues, ka shku me afera ndryshme korruptive, dijen me pyetje me diskutu me ta dihet sa është çmimi për me marrë. Këto janë afera shumë të rrezikshme për Kosovën. Kur të shesh shpërndarje, veç një shembull po ja marr. Në rajonin Dugaxhinit është shumë i njohur për bujqësi edhe këtu. Nëse sheti analizën, veç për marrë shembull të serave. Numri më i madh serave është komunën e Skënderajit. Kushtet i ka shumë atë pavoljetshme se sa. Rajoni Dugaxhini merr pjesë me 60% tokës punueshme, ndërsa pjesëmarrja në sera është dukshëm më e vogël. Realisht ne duhet të shikojmë. Skandinavia bë këta Dugaxhinit letra për Skandinavia me siguri me plotsu aplikacionet si duhet ose diçka. Domethënë këto janë pjesë të këtyre reformave që ne metojmë t'i bëjmë në qeverisje. Çush mendoni ju si LDK për shembull tek çështja e subvencionit të bujqëve, po përmendni për shembull rajonin e Skënderajit në një krahasim me Dugaxhinin. Çush doni me shpërnda? Shikoni, ne duhet ta vendosim një ligj. Mas pari ne duhet ta luftojmë korrupsionin. Njerëzit që punojnë këtu duhet të kenë një kornizë ligjore dhe të një inspektim jashtëzakonisht të madh. Nëse është investuar dhe u suportuar një bujk në çfarë do rajoni qoftë, ne duhet të kemi mekanizëm të kontrollojmë a u kry investimi deri në fund. Kjo nuk ka ndodhur realisht. Edhe këtë mekanizëm duhet ta zhvillojmë. Edhe tjetra që e kemi në program, është ne mendojmë që po ashtu të bëjmë një lloj mbështetje në bazë të performancës, jo vetëm në bazë të inputeve. Për shembull, një bujk i ka 2-3 hektar tokë edhe e merr në subvencionim. Edhe në fund ditës të sheh që pas aty a ka pas as ka pas aktivitet ose rezultate. Ne për me stimulu këto do të më ndryshu pak formulën. Normalisht do të financojmë edhe në bazë të inputeve, mirë po duhet të jetë edhe një skemë diferencume ku bujqet që performojnë mirë, tregojnë rezultate, normalisht me marr pikë më shumë në këto skema. Po, Ibrahim, cila është pikat e forta të AKR-s në këtë planin e përbashkët për zhvillimin ekonomik? Çka pash sot një deklarim të zotit Pacolli, në shtime ishte për 70.000 vende të reja të punës, përveç kësaj çka tjetër parashitni në planin ekonomik? Po, çështja kryesore e AKR-s është zhvillimi dhe punësimi. Që do thotë dhënia e një shtytje të re, dhënia e impulseve të reja me qëllim të tejkalimit të kësaj situate, e cila realisht përkundër gjitha premtimeve që kemi dëgjuar deri tani, nuk ka derivuar apo nuk ka përfunduar spaku parapërsisht me ato premtime që janë qoftë zhvillimi ekonomik, qoftë të punësimi. Punësimi edhe zhvillimi AKR-ja nuk ishe vetë të ndara vetëm si çështje ekonomike dhe që duhet të rregullohen përmes letrave dhe përmes kabineteve. Është më rëndësishme që të kemi një shtet stabil,
një qeveri funksionale, institucione funksionale, institucionet pa korruptura, zbatim të ligjit, një gjyqësi të pavarur, të cilat garantojnë edhe një qëndrueshmëri dhe stabilitet të shtetit. Prandaj çështja e AKR-s është që po zhvillimi ekonomik, por edhe shteti funksional. Meqense jem dëshmitar të situatave të viteve të kaluara, në momentet kur kemi pas një nkërç të institucioneve, kur ka pasur jo funksionalitet të institucioneve, gjërat, projektet, konceptet, ose kanë metur për gjysë, ose thuja se kanë ngecur fare. Kemi vitin 2014, kur është viti 0, një vit me rënjët më të mëdha ekonomike, si të investimet, si të punësimet. Kemi vitin e parafundit, edhe vitin 2017, këtë vitin e zgjedhjeve, ku realisht shumë çështje, shumë projekte nuk kanë nesë për para. Qoftë punësimi, qoftë ligjet, qoftë pakoja fiskale, për se foli zoti Krasniqi, qoftë edhe të disa procese politike cilat e kanë marrë bukur pezull vendin, e që realisht e kanë dekuraju investitorin, e kanë bëj jo atraktiv edhe jo të sigurt Kosovës si vend për investime edhe për zhvillim. Dhe kjo padyshim se ka reflektu edhe me mungesë punësimit dhe me mungesë të zhvillimit, ndonë se me gjithë përkundër kësaj ka ecje. Po ecjet nuk janë mbi bazën e gjeneratorëve, qëndrueshëm, po më tepër janë ad hoc, sot po nesër jo. Apo besoni që kjo ndërprerja e qeverisë para kohe, për shembull, dhe kanal politikën 2.0, në cila u shprit në javët që në vazhdim me përfundu, dhe për shembull çështja e termocentralit të ri, cila ministrat kanë thënë që jo është para nënshkrimit të kontratës, dhe tash kemi zgjedhje plus zgjedhjen shtator, zgjedhjet lokale që këto proceset ekonomike i prolongojnë që të gjitha. Po sigurisht padyshim se prolongohen. Të zamë kemi pas prej një korikut me fillu ligji për sigurimet shëndetësore, nuk zbatohet. Shtyhet. Padyshim që edhe pakoja 2 fiskale, e cila është dashur të avancojë dhe matutje çështjen e reflektimit të pakos fiskale, jo vetëm të zhvillimi ekonomik, por edhe të ngritja standardit të qytetarëve. Edhe kjo shtyhet. Ndërkaq që nuk ka edhe po të jemi të gatshëm për me nënshkru me marrëveshjen për ndërtimin e termocentralit sot s'ka kush nënshkruan. Për mua është shumë e rëndësishme, s'pari që zgjedhjet të jenë shumë të kryhen në mënyrë të ndershme, që megjithatë aty të kemi një renditje të re, krijimin të një legitimiteti të ri të pushtetit në Kosovë, edhe gjërat të shtyhen në tutje. Meqense termocentrali duhet të përfundoj, politika fiskale duhet të ecin. Çështja e trepçit nuk është çështje që pret. Problemi i shkatrimit të ekonomisë Kosovës përmes agjencionit kosovar të privatizimit nuk mund të tolerohet, duhet të reformatizohet edhe ky privatizim. AKR-ja ka konceptin shumë qartë. Ne nuk mund të durojmë politikat të cilat stimulojnë importin, ndërkaq e mbyshin prodhimin vendor. Do thotë duhet të ndryshojë çësia, qoftë edhe te politika fiskale, te politika të investimeve, te incentiva të ndryshme, që të forcohet prodhimi vendor si bazë edhe më i qëndrueshëm i zhvillimit ekonomik edhe i punësimit. Pajtohem që këtu është bujqësia, po nuk duhet neglizhu edhe potencialet tjera. U përmend trepça, u përmend energjetika, flasim për turizmin, flasim edhe shumë sektor tjerë, të cilët kanë qenë të marginalizuar për vitet të tëra. AKR-ja e ka konceptin, e ka programin, ku në këto çështje është e dakorduar, spaku në vijat trasha, në vijat e kyçe të zhvillimit ekonomik është e dakorduar edhe me partnerin e koalicionit, dhe besoj që ajo është një projekt i cili nuk kisha thonë që ofron fitore, po kisha thonë ofron zgjidhje për gjeneratat të cilat do të jetojnë në Kosovë. Po. Zotë Çatri, gjatë gjithë kohës morë qënime, sigur prapë së pajtoni me këto qëndrimet e... Nuk ka marrë shënime që kanë folë këta, po e mundu me qitë shkurt, që na kemi perceptu si prioritetet tona, se fusha ekonomisë mundëm na më folë një javë dhe së përfundan, besoj e dinë gjithë, nëse edhe jam përpjek
me i shkput ma të përgjithshme, se me hinë detale del shumë të lashë dhe besoj nuk është me efekt për këtë bisedë. Po ajo që deshta me thonë është që na, praktikisht në program tonë, e kemë vullë në prioritet zhvillimin ekonomik. Pra e kemë prioritet zhvillimin ekonomik, zhvillimin e qëndrueshëm me ekonomik, me vëmendje të veçantë në çështjet sociale. Kishim deshtë që t'jemi krejt djathtë dhe ta kemi të zgjidhur, ta gjejmë të zgjidhur problemet sociale, familjet e varfëra e shumë tjera kategori që përfitojnë prej buxhetit për shkak të që dihet, por me qenë se jemi në këtë fazë ku jemi, atëherë na detyrohemi që të tentu ka e djathta me nxit zhvillimin ekonomik e përmes zhvillimit ekonomik me zgjidh problemet sociale. Por në këtë situatë që na gjen qeverisja e re, na duhet patjetër mu marrë edhe me problemet sociale. Normalisht. Nuk kanë një shumë të madhe të buxhetit cilët shpërndahet sigurisht është të thonë kategoria e tretë, si kategoria transferet sociale, ku hynë pensionet, paga. Më falë nëse lejohet spaku që të debatojmë normalisht debat që jo orientimi ka çështje sociale duke lënë anash projekte të cilat do të kenë ndikim në zhvillimin ekonomik. Ne kemi rritje të pagave ka ndodhur sa herë, ndërkohë që ende flasim për problemin e energjetikës. Unë nuk po duhet çështje teknike, mulçuna i dim ato, po për hatër të opinionit po du mu mundu me rrëmbullaksu mendimin edhe me prezentu synimin tonë në pikat përgjithshme. Nëse kthehem na më fol për të kalumen, mu masletin vjen se të paktën e konsideroj veten opozitë që nga 6-7 vjet, edhe kam drejt morale edhe çfarë dush, edhe kam argumente me kritiku, po duket e pa arsyeshme. Spaku si modeli keq është. Po duket e pa arsyeshme, mu kthy se i dim problemet, ato probleme e kanë shtyr që të vend më shku në zgjedhje të jashtëzakonshme, edhe me kërku një zgjedhje të re, do të thonë ma funksionale. Për me aktivizu na faktorët e prodhimit, me qenë ata në funksion zhvillimit qëndrueshëm, çfarë na dëshirojmë, na vynë dy kushte elementare. Një qeverisje e mirë, edhe me atë qeverisje me kriju rrethana që na të tërhekim në masën e nevojshme investimet e huaja, sepse neve na mungon si faktor vetëm kapitali i jashtëm ose financa ma shumë kapital, investime për më mujt me realizu këto projektet e mëdha që po i përmeni edhe në energjetikë, edhe në minjerë, edhe në turizëm, edhe në fusha tjera, edhe në bujqësi pse jo. Prandaj na mendojmë që një qeverisje e mirë do t'i funksionalizoj të gjithë këta faktorë dhe normalisht do t'a rris edhe vlerën e faktorit njeri. Qysh me bot tërheqjen të investimeve, për nalim në 100 pikë, për shkak se vitin që jemi, ka pas, ose vitin 2016, investimet e huaja direkte kanë qenë më shumëti në patrimshmëri, që kanë qenë të bashkëdhëtarëve të cilët jetojnë jashtë, dhe jo investime në prodhim. Ose në përshindje shumë e vogël. Ka dhona statistikore që duken pak edhe si manipulative, sepse janë disa fitime dhe disa kapitale që kanë qarkullu mrena Kosovës, po janë me përjarë dhe prej jashtë, e tash janë paraqitur si investimet jashtë me këto fitimet e bankave e tjera. Edhe, po du me thonë, edhe përkundër asaj, vëllimi investimet të huaja mrena në Kosovë ka shku të ra. Me nej oscilem të vogël në rritje jo shumë të ndihshme në vetë, po prapë edhe vitin 2016 ka ra vëllimi investimeve. Kështu që kemi ra në dikun rreth 200, njëherë 275, 250, që janë shumë pak në krahasim me nevojat e vendit. Po nuk janë investimet në prodhim, janë investimet në patrimshmëri shumë të vëllime. Nuk janë edhe në sektore çfarë na dëshirojmë. Se roli i qeverisë është me orientu, me organizu, me funksionalizu faktorët e prodhimit, me tërhek tjertë, me ardhë, me punu me leve. Dhe me thonë, qeveria aktuale ka pas një agjensia cila ka organizu konferenca jashtë vendit për të rejtë. Agjensia na mune me bo kombet bashku me këto, për në qoftë se nuk e bën një shtet funksional ligjor, ku ka sigurit plot, ku nuk shkon dikush një dyp natën një funksioner qoftë lokal, qoftë
majnalt. Në qoftë se investitori jashtëm shantazhohet përmes dokumentacionit, përmes pengesat ndryshme që dim çfarë janë, nuk ki investimet huja këto. A garanton AOK-ja që i fiton zgjedhjet dhe nuk do të ketë kësi shkurje natën edhe kërkim? Na garantojmë që për atlet që kemi ka me qenë funksional. Edhe unë besoj pikrisht në kandidatin që e kemi për kryeministër. Jemi dëshmitar që shumë shtete edhe shumë shoqëni kanë deshtu për shkak se në kryt vendit e kanë pas dikën që s'ka mujt me udhëheq me vendin, s'ka mujt me harmonizu, s'ka mujt me mobilizu forcat, njerëzit. Qeverisja kalume nuk e ka pas? Nuk po du më folë, e dim çfarë ka qenë. U pa kjo punë. Mos bind në nivel se s'pëm pëlqen me folë për atë punë, se po më duket tepër pa vlerë. U pa ajo punë. Për një qeverisje që e ka nevojë ky vend, duhet ta ketë 20 shtëpi të mirë, të kujdesshëm, edhe që merr në konsiderim edhe mendimin që Ramush Haradinaj është njëri duhur. Unë mendoj që për këtë punë opinioni e de njëri i fjalës edhe i kujdesshëm, po edhe bashkëpunues me mendimin profesional e shkencor. Kështu që kompletohet dhe besoj që këto segmente kanë mu funksionalizu në ditë të para. Nuk jam të folë me bo fushat, kom punu 3 muaj si Ministër e Financa, e di që është funksionon qeveria. Na çdo ditë në 7 ora jemi shku te kryeministri. Edhe ashtu ka përmend tash në 7 ora nisin punën. Nuk e di çka ka thonë, po ju tregoj përvojën personale. Po tash e ka përmend. Çdo ditë ju keni qenë unë kam qenë Ministri i Financa 2005, fund 2007. Dhe 3 muajt e parë, çdo ditë i kemi pas 2 programe të qeverisë. I kemi pas standardet para statusit, që ka qenë një mëri punësh më të mëdha se qeveria, edhe punë të qeverisë. Atëherë në nënmikun me ndërtu institucione me punu. Por vetëm ta përmbyllë edhe në rregull. Na kemi pas për obligim çdo ditë me raportu për punën që kemi bërë ditën e kalume, edhe në mëngjes e kemi marrë detyrën për ditën në vijim. Edhe ajo ka ndodhur çdo ditë. Edhe nuk ka pas një ditë me mbet një obligim qoftë për standardet para statusit, që kanë qenë të mbikëqyra nga ndërkombëtarët, që nuk është plotësuar në përpikmëri. Përndryshe, ke mujt më shku në shtëpi. Vetëm unë dhe zoti shtatit do shta e pozitë më të mirë për shkak se subjektet që i përfaqësojmë posa atyne ditëve për cilat po folë zoti shtatit, vazhdimisht kemi këshyr ana se çfarë po ndodh. Përsëri po i kthehem çështjes. Respekt për secilin. Respekt për secilin i cili në mënyrë të ndershme ka kontribuar dhe ka ndihmuar në zhvillimin ekonomik dhe në stabilitetin e këtij vendi. Por realisht na po shohim ku është situata. Dhe mund t'ja hedhim fajin kujdo, por megjithatë unë përsëri po them që këto subjekte politike, këto parti politike, të cilat kanë qenë pjesë e pushtetit, pjesë e parlamentit, e kanë përgjegjësinë pse s'ka funksionuar shteti. Normal. Ato që s'kanë qenë. Jo, dhe ato që s'kanë qenë kanë ne do të kemi secili qytetar. Po, pengesat cilat janë bërë, sidomos parlament, investime të huaja kanë qenë ndikimi drejt për drejt. Ne do të kemi nesër një qeveri tjetër. Por përsëria e qeverisë do të vazhdojmë në implementimin e projekteve të cilat kanë mbetur në gjysmë. Demarkacionin dhe asociacionin. Është mirë, unë nuk desh aty në ato çështje që do t'i qëndrojnë si lak secilë qeveri që do të jetë. Por do të vazhdohet me çështjen e Trepçës. Do të ecet tutje me Trepçën. Do të sigurojmë energji elektrike. Duhet të forcojmë prodhimin vendor dhe të rregullojmë ambientin ekonomik nëse do me pas investime të huaja. Investimet të huaja nuk vijnë vetëm pse dikujt i kanë tepruar parën. Unë tek e fundit them, problemi material, problemi financiar është problemi më i vogël. 1 miliard euro nuk është problem me i siguru për me ndërtu një termocentral. Por duhet me pas shtet funksional, shtet sigurt
gjyqësit pavarur, jo 500 milion me prit në përgjykata, edhe duhet me pas ndërtimin e faktorit më shumë ekonomik. Që prapshe ka mujtë marë koalicion me neve, krejtë po menon si na. Ne flasim për zhvillim ekonomik, për sëri e kemë raportin 90 të bilancit tregtar. Atë çka ndodhi, ku është ai problem? Për këtë arsye, po programi ekonomik së bashku me një shtet stabil dhe qeveri funksionale. Ti kthejmë pak diskutimit lidhur me preferencat politike. Unë mendoj që ajo çështja a zgjohesh në ora 7 a fillon në ora 8 është një orar i cili është i caktuar. Ti mundesh me najt edhe në 6, më quë edhe në 5 dhe mos me bë kur gjë heq, edhe mos me pas kapacitete me bë. Nuk po himi diskutu ato, po programi jon i Lidhjes Demokratike të Kosovës edhe ekipi që ofron Lidhja Demokratike e Kosovës krye me kandidatin tonë për kryeministër, besoj që janë një zgjidhje më e mirë e përbërë për ekonomistëve më të mirë të mundshëm që i ka Kosova, dhe të cilët kanë kontribuar dhe kanë dëshmu veten. Pikthejmë çështjes lidhur me investimet huaja, se duhet me diskutu çështje më profesionale, besoj që edhe shikuesit janë të interesuar me pas zgjidhje që është. Shikoni nga aspekti 3 vjet qeverisje, të cilat jo dhe që ka pas shumë investimit. Nuk ka, normalisht që në disa raste ka qalu, po do të me pas parasysh situatë. Një për projekteve të nda, cila nuk ka investitor. Privatizimi në marrë shoqërore ka shumë. Profesionisti fushës edhe nuk ka investitor në botë. Jo vetëm këto që ka ndodhur në Kosovë. Unë them drejtën, kam qenë në Amerikë kur kam dëgjuar që ka pas gas në Parlament Kosovës, në s'kum besu, disa dhe isaj kum po i besoj syve të mi që është të ndodhë diçka kësisoj. Në investitor, veç ndrimi i qeverive që jenë të ndodhë ty e humbë kredibilitetin institucional. Sot kredibiliteti i institucione, besimi në institucione është faktori këç i cili është përparësia konkuruse. Sot shtetet më nuk shtyhen shumë me resurse. Shtyhen kush i ka institucionet më të forta dhe më kredibile. Aty ka me shku kapitali me investu. Ne jemi pozitë disfavarshme, edhe kësaj pozitë disfavarshme ka... Për shembull Maqedonia ka pas njëjtat probleme me institucione, por megjithatë ka pas më shumë investime se sa të ne. Po, vetë tregoj diçka për Maqedoninë, se jam të bërë një studim rajonal lidhur me këtu. Incentiva fiskale të jashtëzakonshme kanë dhënë. Ende nuk dihet koste edhe përfitimet që i kanë bërë ato. A kemi qartë. Tash të shohim, në Maqedoni ka një firmë, Johnson Control shembull, që është miliarda eksport, edhe një 40% ka përmirësu bilancin e pagesave Maqedonisë. Po a e dini ju që 97-98% të blerjeve që i bën, i blen jashtë. Këtu s'pagun taksa kur gjë, i eksporton jashtë. Edhe efekti neto që e prodhon ekonomia është shumë i vogël. Tash, ne si Kosovë që afrojmë? Ne për atë arsye po themi që duhet me fuqizue edhe investimet e jashtme edhe zingjirin vleror në Kosovë. Nëse ne arrijmë me sjell investor strategjik në Kosovë, edhe të cilët kanë mundësi mi integru kompanit vendore që më bë pjesë e zingjirit vlerës, atëra ka me jap një impuls të ri të zhvillimit ekonomik. Për të arritë këtë, normalisht që nevojiten edhe ato institucionet, heqja këtyre barrierave ligjore, procedurat shpejta, pa korrupsion, pa haraq, të cilat kanë mundësi me zhvillu vendin edhe ekonominë e Kosovës. Po çka konkretisht na ose qeveria, kryeministri mundet me ofru X investitori strategjik, më thonë, hajde investo qëtu, ku? Ne kemi... Janë me ligjin për investime strategjike, parashien fushat ku do të më investu. Po, në teknologji informatike, shembull, në shërbime me vlerë të shtuar, ka mundësi edhe në investime, ne veç i kemi disa investitor të jashtëzakonisht në procesimin e produkteve bujqësore dhe tjera. Mirë po, është e rëndësishme për neve, se ti mund me tarë një investor, po efekt s'mund me prodhu shumë të madh nëse ti nuk e përgadit kapacitetet e kompanive lokale për më bë pjesë e zingjirit vlerës. Ta shtrot pyetja çka? Ti ki kompani vendore, me qenë se kam qenë kyçë dhe shumë projekte, shembull në përpunimin e drurit. Jo në gjendje me të prodhu produkt kualitativ, po kjo lidhja e këtij personi, këtij prodhuesi me tregun jashtë Kosovës mungon. Mënyra prezentimit. A besoni ti që një studim që është bërë tash në Serbi për 100 kompanive që i kanë zgjedhur ata vetë si potencial për me bashkëpunu me kompani evropiane, veç 10 i kanë selektu si të mundshme për me shku edhe me prezentu diçka kompanive vendore. Në Kosovë kena arrit veç 2 mi dërgu quhet një vizit blerëse kompanive evropiane. Na shumë themi që kemi fuqinë e lirë punëtore,
po që nuk është edhe që lidhë krahasi me vendet e rajonit, edhe kur t'ja shtojmë saj komponentën e sidomos shkallësive. Për këtë qëllim duhet pa diskutim me punu edhe me tregun e punës, edhe me zhvillu kadrët që janë nevojshme për këta sektor. Por kjo nuk është e mundshme pa përcaktu cilët janë sektor strategjik. Të ne, sipas këtyre studimeve, po edhe në plan strategjik që ka ekzistuar këtë qeverinë e kaluar, në SZK, është teknologjia informatike si sektor që mundet me tërheq investime edhe me kriju vende punë. Po, ne do të themi pas një blokut të shkurtër marketingu në studio për të vazhduar pjesën e mbetur të debatit. Kthehemi në studio për të vazhduar pjesën e mbetur të debatit për ekonomi, për platformat e partive politike. Në studio janë Lidhja Demokratike e Kosovës dhe Aleanca për Ardhmërinë e Kosovës. Zoti Shatri, cili është programi i juaj ose platforma juaj për minierat? Më thonë, përmendëm Trepçen, me cila sfundi ka një ligj, shpëtoi pa falimentuar, në bazë procedurave ekzistuese që janë sipas ligjeve të Kosovës. Gjithë parlamenti, gjitha partitë politike votuan për këtij ligji. Megjithatë, rrëzimi i qeverisë la pa bord ose pa u shndruar kënë në ndërmarrje publike, është bërë një raport i fizibilitetit, cilin kjo privatizacioni ka dorëzuar te kryeministri në detyrë, dhe cila është ajo çfarë ju si aleancë ose si koalicion do të bëni që të sini funksion Trepçen dhe minierat e tjera të Kosovës? Paraprakisht, thjeshta me lidhet me këtë, na kemi në opcionin tonë qeveris përfundimin e fazës së tranzicionit në Kosovë. Sepse jemi në një periudhë ku ky tranzicion po zgjat me vite, ja kemi fillu të funit, po nuk di kur dhe ta përfundojmë, se që shka shku dhe i tash, do të thonë si shijet funit. Fillimi i ri. Por në këtë procesin e tranzicionit janë dy segmente, nuk ka vetëm privatizimi i pronët shoqërore, po me tranzicion nënkuptohet edhe ndërtimi i institucioneve demokratike të mirë fillta shtetënore. Pra, po këtyre institucionet që janë thonë desat. Duhet me... Jo, okay, apo merrnim në koalicion nesër, çka më bëu këtyre institucionet? Duhet, nuk ka nevojë me rënu këto. Këto duhet vetëm me shëru pe aty në virusa që ka mrena, edhe me funksionalizu. Ligjet menoj kryesisht janë të mira, sepse i kemë bo me model që na kanë ofru edhe të bashkimit evropian, edhe ekspertat tjerë, bile po flasë to që janë me budget, financa, zhvillim ekonomik, janë ligjet që nuk kanë nevoj për nëjë ndryshim shumë esencial, nëse ka nevoj për nëjë plotësim eventual. Nuk janë penges. Penges është mos zbatimi i tyne. Mos zbatimi i tyne lidhet pastaj me krimin ekonomik të organizuar, evazionin fiskal, informalitetin, familjarizmin, nepotizmin në për ndërmarrje publike, në për institucione të pamvarëna, në për institucione tjera. Do thonë, nuk ka mungojnë profesionist, mungojnë njerëz të vullnetit mirë për me kry punën, edhe mungojnë dikush që i merr përgjegjësi. Secili person, qoftë më i edukuar këtë botë, ka nevojë me pas dikon që i përgjigjet. Që i po në migrant, dikujta, po. Që i përgjigjet, po flasim me një fjalor pak më të moderuar, që i përgjigjet edhe ja përgjegjësi për obligimin që ka marrë ndaj atyne që kanë zgjedhur ose që kanë qenë aty. Prandaj kjo është një përgjegjësi e madhe dhe garanton një sukses në qeverisën kushdo të qoftë, që po besoj që pedim kushdo të jetë. Qysh mjavo me Trepçen? Me Trepçen, dhe për minierat e tjera? Fatmirësisht, në minutat e fundit është nxjerr ligje për Trepçen. Mbas 18 muajve pritje, prap natën e fundit është thirrë me urgjencë mbledhja e kuvendit për mu shpëtu Trepça. Do të thonë, ka pas një neglizhencë, një ignorim total të këtij problemi. Mirë që është nxjerrë ai ligj, s'po e komentojmë, po e ka shpëtu për një falimentimi të plotë. Që apo pajtoheshin kushtet jashtëzakonshme, është punu edhe me këtë. Besnik, kusht do që ta merr qeverisën e venit. Nuk besoj që në qetë kusht, më thonë, unë kam për qeverisë mirë, veç heq me opozitën.
Opozita kishmi probleme. opozita Na e konstruktive. dim, do më thonë... A kur nuk jenë gjeni ti me mojnë ndjedhje në parlament, ajo është diçka tjetër, veç që ti ka lënë sozat në veç diçka, po pajtohena që nuk jam pajtu me ato veprime. Po. Vetë si kësha bo. Edhe nuk jam do hishëm, se jemi një shekull 3 edhe se nduk mirë. Do thonë, personalisht po flasë, po besoj shumica që ashtu kanë mendu. Por nuk kanë qenë ato veprime penges për me pru një vendim për Trepçen. Nuk kanë qenë ato veprime penges për me bërë një vendim për një kapacitet 3 energetik. As për me rifunksionalizu Brezovicën. Kur kush s'ka pengu. Na kemi dëshmu, edhe si opozit, kur është për të mirë të venit, ligji për Trepçen që ku jem qëllë. Me gaz e po gaz. Do thonë s'ka pengu kush. Po ka pas një farë letargjie, një farë që shtu hajtë flasim sot e buem në ide tjetër, edhe s'ka ndohë kur gjo. Unë mendoj që duhet një shpirt që i jep forcë motorike që e gra për para se cilin faktor me dhonë kontributin e vetë në funksion të rrime. A ka votu opozita ligjin për Trepçen? Qysh? Ligjin për Trepçen, a ka votu opozita në parlamentin e kaluar? Po, mërë. Ligji i ka pas një 100 vërejtit të cilat... Nuk i di detalet se ka pas aty amandamente, ka pas për ligjin e kemi votu. Ligji ka kalu me votat e pozitës. Jo, edhe të pozitës. Edhe të pozitës. Unë e di mirë, i kemi pas vërejtit që i kemi bo për mes deputetve, që është normale në procedurë vendimares, po është votu ligji për Trepçen. Kur s'ka qenë kondër. Problemi ka tash lidhën me pasionin minerale, nuk ka vetëm Trepça, është kompleksi Trepça, është Ajvalia, janë tjerat, na për fat mirë kemi edhe hulumtime gjeologjike që flasin për vëllimin e xeheve që disponon Kosova, të vlerësuara edhe të konstatuara, që thotë se, të thonë ekspertet konstatojnë që ka një pasuri të konsiderueshme, të pasurisë minerale, sidomos të plumit, zingut, edhe të cejeve tjerat metale me ngjyrë, edhe që shtrihen në gjithë pjesën që lidhet gati deri te Kamenica, prej nalt. Dhe kjo është një pasuni shumë e madhe, deri tash gjendja ekzistuese, domethënë kamet e ngrime dhe gati janë shkatru ato, se s'ka pas mirëmbajtje, s'ka pas investime, s'ka pas në farë kujdesit veçantë shoqëror. Duhet me një herë, që është ditën e parë, me anis me punu për një partneritet publiko-privat, me gjetë investitor, edhe me shiqu rrugët, ka mundën me kalu që mu funksionalizu sa ma shpejt Trepça. është barë edhe bugjetit, e dimna pensionet e minatorëve që dalin pension pak para kohë. Nuk është reportria, punëtorët... Investitoria apo qeveria? Kush do të me dhonë orientimin për zgjidhjen e problemit minjerave? Investitoria apo qeveria? Qeveria. Do të ketë një koncept, do të ketë një strategjie, do të ketë ofertë konkrete për... Edhe veprimet me ndërmarrë, me hap rrugën, edhe me gjetë partnerët, ligji është tash për investime në... Ligji ka hap rrugë, investimet... Do të thonë, ama duhet përgatitje, vetëm ti kthejmë pak së punës, kjo qeveri... Edhe duhet vullnet i jashtëzakonshëm për me fillu me njëherë kjo mu aktualizu. Me gjitha të nuk e kam qartë, çka do AKJ? Cila është rruga për me shpëtu apo me reaktivizu minierat? Po flasim për minierat, nuk po flasim për... Na mendojmë me partneritet. Partneritet. Vetëm të lidhur me diskutimin... Kandidati ju i për kryeministër ishte sot? Po ishte në Trepçë, dhe normalisht që na kemi një plan për Trepçën. Dhe shihni Trepçën si një faktor të rëndësishëm të fillimit të vendimit. Që ka shumë e rëndësishme, kjo qeveri ka trashëgu këtë farë problemit të Trepçës, edhe normalisht në qeveri jënë bo disa studime para prake për më ardërit e ligji, sepse ka qenë mjaftë specifik ligji i Trepçës dhe është dashur me hulumtu për vojat e tjera. Jënë angazhu ekspert ndërkombëtar dhe unë besoj që kjo ka maksimumi i mundshëm që u bë brenda mandatit, sa ke këtë gjysmë mandati, ka qenë shpëtimi i Trepçës. Tash, për planet e ardhshme, ne kemi në një plan shumë detaj, se është bërë studimi i fizibilitetit, së pari do të bëhet ristrukturimi i Trepçës me disa analiza rreth edhe strukturët organizative,
edhe ndarje të rritësive organizative, pastaj vjen rivitalizimi me disa investime specifike, sepse Shteti investime, apo partneritet? Partneriteti vjen më vonë. Po. Domethënë tash me qenë se të ka hap rrugë ligji për investime strategjike, po edhe mundësia partneriteti publiko-privat është edhe bashkëpunim me partnerin e koalicionit, po duhet një rivitalizim edhe mi shiku mundësit për mi tërheq investitorët e huaj. Edhe faza finale do t'jetë mundësia pastaj për listimin në bursat ndërkombëtare trepçe, që kjo vjen pasi që vjen investitori i huaj. Këtu te investitori i huaj do të definohet qartë pastaj raporti mes aksioneve dhe përqindjeve që do t'i ketë investori i huaj edhe për sa kohë për shembull e shihni ju që trepça të listohet në bursa ndërkombëtare? Do të shkojmë te faza finale, falni. Shiko, ky studim i fizibilitetit jep qartë, apo ka dalë shumë vonë, me thënë drejtën, ish material ja 700 faqe, që s'ku arrit krejt me zbërthy dhe ku marr krejt në fund, po besoj që për një fazë 10 vjeçare është shumë i specifik me faza çka do të më bën fazën e parë, çka do të më bën në fazën e dytë. Nja 5 vjet sipas këtij studimi fizibilitetit do diskutoj që do të jetë një lloj rivitalizimi që pastaj mi jap hapësirë edhe sektorit. Mund të llogarisin në një tanë më të mirë trepçes mbas këtij plani fizibiliteti. Këtu pa diskutim që po. Unë jam shumë optimist, po problemi këtu qëndron tani edhe me këto politika tjera. Nëse na nuk fillojna me ndërtu institucione kredibile, sepse ai partner strategjik, ai investitor që vjen në Kosovë, ai do me pa njerëz kredibil në qeveri. Ke këto ndryshime që po ndodhin këto qeverisë, këto sa ne veç muj me shty proceset. Ky është problemi. Iba? Po, Korea ka çështjet më origjinale, çështjet më që pak ndryshon edhe prej partive të tjera, qoftë edhe prej partnerit të koalicionit, po aty s'paku kemi modifikuar një zgjidhje të përbashkët. Problemi i parë që është që Korea ka evidentuar te çështja e minierave, jo vetëm e trepçes, po edhe gjitha resurseve në të kësuara të Kosovës, ka qenë rezisioni kosovar i privatizimit. Që do thotë që hapi i parë është reduktimi i përgjegjësive dhe i kompetencat të AKP-s. Do thonë të trepçave ligji ka zgjidhur. Pak po kthehen më mbrapa pse trepça ka me deri tash, apo pse janë privatizuar minierat të cilat janë shkatruar. Ose i kanë marrë tash që realisht miniera si një resurs kombëtar nuk është dashur as të privatizohet dhe atij për dikujt e drejta për blerjen e tyre. Do thotë shpallja e gjitha minierave si interes nacional edhe marrja e tyre nën përgjegjësi të një agjencioni të ri, që është agjencioni i participimeve, e cila do të përkujdeset për... Shka me bëma ato që i privatizuj? Jo privatizim, ato do të mesin... Ato që kanë shku, për shumë? Ato që, përsi, do të rishikohen kontratat. Ta samë e kem çështjen e Goleshit, i cili edhe ashtu është në kontekst gjyqësor, për shkak të mos përmbushjes, se megjithatë të gjitha minierat janë sitë me spinaf special. Të mos i bëhet kurkut me hile, për shkak se ka funksionuar, si ka funksionuar AKP-ja, kanë qenë ligje çfarë kanë qenë, megjithatë nëse ka pas shkelje ligjore, nëse nuk është përmbajt kontratës, nëse auditimi ka qenë si përfaqësor veç sa me thonë që e kanë kryer punën, atëherë duhet të shikohet si të tërhiqen ato asete. Dhe agjencioni i participimeve do të jetë ajo që do të menaxhojë madje edhe me tokat shoqërore të cilat duke shfrytzuar bazën ligjore të transformohen ato në prona publike, meqenëse se kemë rastin tazam të qeverisë ku investitorët vinë edhe nuk kanë tokë që mund t'i ofrojë qeveria e Kosovës, po duhet t'i drejtohet te agjencioni i privatizimit apo dikun tjetër gjë në sipërfaqe. Derisa të kryejnë procedurat investitori hec. Puna e tokave. Dhe minierat do të thotë duke shfrytzuar potencialin, duke shfrytzuar licencat që kanë. Me ato licenca mund të listohet në pushë dhe të sigurohet kapitali për investime përmes partneriteteve me investitorë të jashtëm. Që do të thotë që megjithatë nuk përjashtohet 100% investimi edhe i parës publike, meqenëse ato derisa të kryhen procedura duhet diçka të mirëmbahet. Por megjithatë investimi kryesor është investimi prej kapitalit të jashtëm. Dhe gjithsesi se këto miniera kanë perspektivën vetëm në konceptin global, në konceptin
e lëkundjeve dhe të lëvizjeve në treg, po shteti nuk duhet të jek përgjegjësinë e vetë që megjithatë është ai i cili ka në pronësi dhe duhet të ketë një mbikëqyrje për ardhmërinë e tyre. Po jemi edhe në fund të emisionit, si e shihni ju në mandatin juaj të koalicionit, si akre po flasim të rritja ekonomike? Kemi pasur maksimum me 3.8, 3.9, 1.2 2014, si e shihni ju këtë ritëm të rritjes së zhvillimit ekonomik, a parashini që të shkojë deri në 2 shifror, për shembull 10 ndoshta, ose më pak, dhe cilat i keni ato indikator kryesor që do të arrijnë këtë shkallë dhe normalisht do të ketë edhe krijim vendeve të punës, nëse arrijmë që këtë rritje ekonomike të kemi më të madhe se që kemi pasur deri tash. Po, pyetja është një për është shumë e vërtetë që rritja ka filluar prej madje ka shkuar me 0.9, jo bashkë 1.2 rritja ekonomike 2014. Por megjithatë është një rritje 4% e vitit kaluar, një rritje ekonomike e cila megjithatë nuk është e qëndrueshme. Mirë po, atë që e thash edhe në fillim, me cilën besoj që u pajtuam gjithë që duhet kemi një shtet qëndrueshëm, një shtet funksional, edhe atë të fillojmë të kalkulojmë me shifra. Rritja 4 deri në 8% është rritje pritshme edhe me normë vjetore të rritjes. Është pritshme edhe është reale. Është reale me qenë se ka shumë potenciale të fjetura, të pashfrytzuara në këtë vend, të cilat realisht i japin një impuls dhe rritje të qëndrueshme ekonomike vendit. Dhe një rritje prej 8%, atëherë jep zgjidhje edhe për probleme sociale për cilat veç u hap tema, për përfitues të vijave sociale për buxhetit, e çka është më rëndësi, krijohet një bazë shumë e qëndrueshme që norma e papunësisë të bie në një shifër, një shifrore. Okej. Po flet për mandatin 4 vjeçar. 4 vjeçare. Po. Pavarësisht i kemi shifrat e njëjta sepse i kemi dakordu dhe i kemi harmonizu programet, ne mund të fillojmë me këtë nivel që kemi për rritjen ekonomike 4% dhe të përfundojmë diku të 8%. Është ka gjatë punë për me bë, po besojmë që plani dhe programi që ofrojmë ne e ofron këtë mundësi, sidomos nëse e stimulojmë sektorin e prodhimit dhe eksportin me masat ekonomike që ne planifikojmë. Dhe bruto produkti vendor në vlerë absolute të rritë diku në 9 miliard. Papunësia gjithashtu presim që të zbret diku në 1 shifror, dhe cila do t'jap një stimul. Do të vjen premtim kjo që papunësia të zbret në 1 shifror. Po brenda një mandatit kjo është e mundshme. Nëse planifikohet si duhet, nëse i realizojmë këto masa. Dëshim të bëj Zvicra është ambicioze, po është e realizueshme. Po normalisht që njerëzit që kanë besim edhe guxim do të më qenë ambiciozë dhe qytetarët do të më qenë kërkues. Unë jam shumë i bindur që me ekipin që kemi realizojmë. Nuk reflekton me hapjen e vendeve të punës edhe me ofrimin e rrethana për ngritjen e standardit qytetarëve. Përndryshe do të ishte qeveria e xhepave të qeveritarëve. Dhe të rritja ekonomike normalisht që ne planifikojmë që të ngritet roli i sektorit privat në gjenerimin e rritjes ekonomike, që ndryshohet një strukturë që është shumë e rëndësishme, për këtë duhet të stimulojmë aktivitetet investuese, sepse nuk është bërë sa duhet. Po me programin që kemi, sidomos me stimulimin e sektorit të prodhimit, edhe me stimulimin e disa sektorëve specifik me vlerë të shtuar, mos harroni që Kosova kohëve të fundit është duke ecur shumë mirë në aspektin e teknologjisë informatike dhe disa shërbimeve shtesë me vlerë të shtuar që shiten drejt tregjeve evropiane dhe të cilat munden më stimulu tutje. Po, zotëri Çatri? E kisha shënuar më herë, por biseda merr kanë një drejtim që se parashë, sektori privat duhet të jetë barë si zhvillimit ekonomik. Për këtë arsye, na kemi menduar dhe planifikojmë me themelu një fond, se që do të ketë emrin e shohim, e bëhet një institucione, me burime nga mjetet e buxhetit që do të shërbej për nxitjen e zhvillimit ose ndërmarrësisë të forma të ndryshme, prej ndërmarrjet vogla deri te ndërmarrjet e mëdha, për gjithnjë me synim që ta ndryshojmë strukturën ekonomike. Na jemi shoqëni konsumuese. 6 miliardë kemi bruto produktin, 6 miliardë 500 milioni konsumojmë në vetë. Këto e din krejt dynjaja statistikat i kemë zyrtare.
Na mendojmë që duhet me ndrru këta, për më mujt me ndryshu pastaj edhe raportin e eksportit me importin, se e dim ku jem. A dhe ju që mërëna 4 vjetëve të keni një shifror numrit papunve? Na mendojmë të papun të dalë me një fjalinë fond. Na mendojmë që Kosovë si duhet minimum një rritje 8%. Për me fillu me zjedhë problemet, po kjo është bisedë kuadrët profesionistëve. Të gjithë profesionistët e dinë se 98% nuk mund është me ujë normën e papunësisë. Me 8% është ai kufini ku fillon me punësu ma shumë se sa të hynë në tregun e punës mërëna vitit. E kem një pikë të veçantë në program, zhvillimin demografik. Tash po dalë të papunësia. Këto shifrat statistikore nuk i marë fort si reale, se më duket që janë ka pak manipulume. Por, se nuk ka pas mundësi... Se kanë qenë manipulume vazhdimisht, edhe tash është një rënje... Vesni, të lutem, veç dishka. Po thuhet që janë punësu 40.000 vetë. Jo, me të trusti edhe të ATK janë dikun 70.000 të ri. Dhe thonë që janë hy në listat aty në që paguin, jo që i kanë kryu vene 3 atë punë. Trusti është treguesi ma i mirë, për gjithë atë. Shënimet atje mund t'jenë sigurta. Me rëndësi, diçka ka ndodhë aty, edhe registrimet. Por, une e kam... I kja pe informalitetit. Une e kam një hal tjetër. Ku jenë punësu ata? Të thonë, nëse janë 70.000 të punësum, ishtë ashtë esencialisht mu hetu në jetën normale, në rrugë, kur delsh mi pa njerëzit që vërtet janë punësu. Është një problem tjetër me zhvillimin demografik edhe me punësimin. Kosova prej mas lufte i ka 1.800.000 banor. Norma e shtimit ka ra dhe numri i lindjeve ose shtimi demografik tash ka ra në 22.000-3.000, sa ishte vitin e kaluar. A e dini që në vitin 81, shtimi demografik Kosovë ka qenë 43.000 njerëz. Na, të thonë, me një qeverisje jo adekuate, ty më siguru kushte për jetë, kemi bo që Kosovës ma shumë t'i hubin njerëz mrena një viti, se saja kanë vra lufta. Se 20.000 ma pak për lindin Kosovë, e dim që kanë shku jashtë, e dim që kanë dalë, edhe ka ra nataliteti. Planifikimi familjes po bëhet... Shtimit demografik, po mëndën që është si... Por, na mendojmë... Probleme ekonomike. Shqyqoni, kjo është trendi përgjithshëm universal, zvëllimi i shtimit ekonomik. Për mës me arë në pozicion që jo Serbia sot, na duhet më mendu për zhvillimin demografik. Edhe duhet sot më punu për sot 25 vjetë, çfarë gjenerate do të kemë, se ky papunësia, nëse vazhdon që shtu ka muzia dhe pa u qela si vend pune. Kur të bjen 10.000 banor shtimi demografik, 10.000 shkojnë pension, 10.000 hinë punë, e zjedhe problemin, ose do shkojnë trup dunahus edhe ka përcejna nej. Por, duhet këtë segment zhvillimit me pasën program edhe me punu aktivisht, me paramendim se një qeverisje e përgjithshme duhet më mendu qysh me ndonë për shfrytëzimin e pasunive me një dinamik edhe për gjeneratat tjera, duhet më menu edhe për faktorin njeri. E këtu tash pas kushte tjera, të thonë punësimin e femnave, duhet me përshtat edhe shërbimet në shëndetësi dhe në arsim. Se këtu janë pjesë të zhvillimit demografik, që e nimojnë, të thonë, një zhvillim ma normal popullsisë. E kjo është ideja jonë që të punojmë me këtë punë, edhe pse është për stazat gjata, po dikur kanë më na falenderu gjeneratat e funit, e keshim një farë punime në Serbi, mas 25 vjetëve të tjesin minoritet sërbë, se s'ka shtim popullsisë. Kjo dukuni, do më thonë, është të shumë popuj, që nuk ja kanë kushtu vëmendjen zhvillimit demografik. Vetëm një fjallë. Për fundi jure, po. 8% që për cëllin u pajtum, është 8% në funksion të mirës qytetarëve. Qoftë në këto aspekte cilat Zoti Shati i tha, po dhe në gjitha aspekte tjera se për ndryshe
8% që nuk e ka kuptimin nëse nuk reflekton në standardin e popullatës. Sigurisht. Faleminderit që ishi sonte pjesë e këtij debati. Një falënderim i veçantë shkon për sponsorët e emisionit Golden Eagle dhe Bankën Kombëtare Tregtare. Deri në javën e ardhshme, mirëmbëjtje.